A jeni të ndërgjegjshëm për rëndësinë që kanë humbjet e energjisë? Eficienca e energjisë do të thotë që të arrish të njëjtat rezultatet duke përdorur më pak energji për ngrohje, ndriçim ose prodhim industrial. Ajo sjell një sër përfitimesh, si për shembull, pakson emetimet e gazrave serë, zvogëlon kërkesën për importet e energjisë, ul kostot e familjeve dhe të gjithë sektorëve të ekonomisë. Sistemi energjetik i Kosovës mbetet thuajse tërësisht i varur në 2 termocentralet e vjetruara të linitit, të cilat prodhojnë rreth 90% të elektricitetit në vend. Rreth 40 deri në 50% e familjeve, veçanërisht në zonat urbane, përdorin për ngrohje elektricitetin për shkak të qasjes së kufizuar në sistemin e ngrohjes qendrore, i cili mbulon vetëm 3 deri në 4% të kërkesës, duke i shtuar presion sistemit të vjetruar të qymyrit. Si pasojë, qeveria shpenzon më shumë se 22 milion euro në vit për faturat e energjisë elektrike për ndërtesat publike, shpenzimet e cilat mund të shkurtohen deri në 30% nëse përmirësohet. Si mund ta përmirësoj secili prej nesh këtë situatë? Aplikoni për subvencione të eficiencës së energjisë nga Fondi i Kosovës për Eficiencën e Energjisë, Ministria e Ekonomisë, bankat kombëtare e të tjera. Zgjedhni pajisjet A3+, ato përdorin më pak elektricitet dhe ju mund të kurseni deri në 100 euro në vit. Në Kosovë, llampat LED i shkurtojnë shpenzimet për ndriçimin me 50 euro në vit. Përmirësoni izolimin e banesës suaj. Një izolim më i mirë pakson shpenzimet me 25% dhe subvencionet për izolimin mbulojnë deri në 50% të kostos. Instaloni termostat, rregulloni temperaturën dhe ju kursen 100 deri në 150 euro në vit. Fikni pajisjet kur nuk i përdorni dhe mos i lini as në statusin stand-by, heqni nga priza laptopët ose televizorët që të mos shpërdoroni energjinë. Shmangni ngrohjen e tepër gjatë dimrit, mbajini temperaturën e brendshme në nivel mesatar. Nëse të mendoni që tani për ta bërë banesën tuaj më eficiente ndaj energjisë, na shkruani idetë apo pyetjet tuaja në komente.